Deputetët e arrestuar të agimit e artë Jorgos Gjermenis dhe Fstathios Bukuras, edhe pse ndodhe në paraburgim, janë lejuar të flasin para parlamentit grek. Ata mbërritën në parlament në përmjet parkingu të nëndeshëm, me një makinë të policisë dhe me pranga në duar, që ja hoqon kur futën brënda në salë. Masat e sigurisë ishin të jashtëzakonshme, ndërkohë që kryesia e parlamentit kishte ndaluar hyrjen e vizitorve deri pas ditën e së mërkurës. Kjo mas shkaktoi reagimin e deputetëve të tjerë të agimit të artë, që thanë se ndalimi i vizitave u bë për shkak se shumë prej mbështetësve të agimit të artë donin të ndiqnin seancën. Përveç pjesëmarrjes dhe drejtimit në organizatë kriminale, deputetët e arrestuar, si dhe ata për të cilët do të votohet heqja e imunitetit, akuzohen për shkelje të ligjit mbi drogën, posedim të palishëm armësh dhe eksplozive, me qëllim furnizimin e organizatës kriminale. Ndërkohë që hetuesit në Greqi shprehen se Agimi i Artë është një organizatë kriminale. Dy hetuesit e çështjes, Joana Klapa dhe Maria Dimitropulu, në dosjen e akuzës e cilësojnë Agimin e Artë si një organizatë kriminale në aspektin politik dhe operacional. Hetuesit i referohen Agimit e Artë që në ditët e para të veprimtarisë, në vitin 1987 e deri në ditët tona, sipas akuzës, grupi i pakët në numër i edukimit nazist të 87-s evoloi në një formacion politik me emrin Lidhja Popullore Agimi i Artë, me të njëjtin drejtim ideologjik, sipas modelit të partisë Adolf Hitlerit. Sipas ekspertëve juridik që u referohet Agjencia Zyrtare e Lajmeve ANA MPA, hetuesit e kanë shqyrtuar gjithë veprimtarinë e Agimit të Artë në dy akse, në atë politik dhe operacional. Hetuesit i akuzojnë deputetët dhe krerët e tjerë të Agimit të Artë për një numër vrasjesh apo tentativa vrasjesh, sulme kundër personit, zjarrvënie e të qëllimshme për të cilat kishin të gjithë dieni dhe i kishin miratuar, pasi bëhej fjalë për veprime në zbatim të statutit dhe objektivave të organizatës.